60 sipërmarrës francezë nga Lioni kanë vizituar prej disa ditësh disa qytete të vendit tonë. Së fundmi, ata janë dalur në Tiranë ku janë takuar me kryetarin e bashkisë Erjon Veliaj, me të cilin kanë diskutuar në lidhje me mundësitë e bashkëpunimit. Neve jemi këtu me një grup prej 60 sipërmarrësish dhe personalitetesh të krainës Lionit për të njohur Shqipërinë. Jemi në fundin e vizitës sonë dhe mund të themi që përshtypja e gjithë pjesëmarrësve është teje pozitive. Në lidhje me realitetin që ata kanë parë, kanë qenë në Vlorë, në Berat dhe tani jemi në Tiranë. Kryetari i bashkisë Veliaj garantoi lehtësira për çdo ide për të bërë biznes në Tiranë. Unë besoj që pjesë e qenit evropian nuk është vetëm protokollet që shkruajnë qeveritë apo firmat që ne hedhim me reforma shumë të rëndësishme, por marrëdhëniet mes njerëzve. Njerëzit që bëjnë biznes, njerëzit që shkëmbejnë kulturë, njerëzit që fuqizojnë lidhjet mes njëri tjetrit, kështu që më vjen mirë që ambasadorja, konsulli edhe gjithë miqtë e tjerë në një farë mënyrë na kanë konvertuar dhe ne të tjerët që të jemi ambasador dhe konsul konstant të marrëdhënieve Shqipëri-Francë. Ambasadorja e Francës në vendin tonë dhe grupi i sipërmarrësve francez ju bashkuan nismës për mbjelljen e pemëve në kryeqytet.